Shikues nderuar, përshëndetje, unë jam Tefik Saliu, është ky edicion i lajmeve në televizionin Tema. Ndër të tjera sonte do të ndiqni. Bashkimi Evropian konfirmon politikën e zgjerimit, por me kushte të rrepta. Nga LDK-ja e Ferizajt në kuvendin e Kosovës do të shkojnë edhe dy deputet. Ferizaj vitin e ardhshëm do të bëhet me qendër të re rinore. Këshilli i ministrave të Bashkimit Evropian ka konfirmuar sot në Bruxelles se do të vazhdojë politikën e pranimit të vendeve të reja në blok, por me kushte të rrepta. Ministrat e Evropian kanë theksuar se forcimi sundimit të ligjit është thelbësor për perspektivën evropiane të vendeve të Ballkanit Perëndimor. Ata po ashtu kanë thënë se vëmendje urgjente duhet t'ju kushtohet të reformave në gjyqësor, luftës kundër korrupsionit dhe krimit organizuar, lirisë së mediave dhe të drejtave të pakicave. Në Ballkanin Perëndimor është rëndësishme edhe toleranca, kanë theksuar ministrat. Ministrat e jashtëm të Bashkimit Evropian kanë miratuar sot edhe konkluzionet për Kosovën. Këshilli i BE-s ka thënë se e ka parasysh qëllimin e komisionit për të caktuar një propozim për nënshkrimin e marrëveshjes së stabilizim asocimit sa më shpejt që është e mundur, pa paragjykuar pozicionet e shteteve antare për statusin. Këshilli i bën thirrje Kosovës për miratimin sa më të shpejt të vendimit për gjykatën speciale, si dhe nxit qeverinë e re që në mënyrë aktive të vazhdojë dialogun me Serbinë. Në konkluzione, gjithashtu thuhet se as Kosova e as Serbia nuk mund ta bllokojnë njëra tjetrën në rrugën e integrimit në Bashkimin Evropian. Përfaqësuesit e zyrës së Bashkimit Evropian dhe të shteteve anëtare të BE-s në Kosovë, në kontekst të bashkëpunimit lokal për Schengen, kanë diskutuar sot për çështjen e rritjes së numrit të qytetarëve kosovar që po lëshojnë vendin për të udhëtuar për në Bashkimin Evropian, madje edhe duke kaluar ilegalisht kufirin. Tomas Gnoqi, ushtrues detyre i shefit të zyrës së Bashkimit Evropian në Kosovë, tha se sistemi i azilit në BE ekziston për qytetarët që i ikin për ndjekjes ose rreziku të madh në vendin e tyre dhe të cilët kanë nevojë për mbrojtje ndërkombëtare. Në rastin e Kosovës, sipas tij, ka shumë pak gjasa që aplikimet për azil të pranohen. A i shtoi se edhe sa i përket dialogut për liberalizimin e vizave, nuk është në interes të Kosovës që numri i kërkesave për azil nga qytetarët e Kosovës në Bashkimin Evropian të rritet. Dukuria e ikjes nga Kosova drejt vendeve perëndimore i ka prekur edhe nxënësit e shkollës ekonomike në Ferizaj. Ata përmes një ligjërate kanë treguar për dëmet që shkakton migrimi ilegal. Nxënës të shkollës ekonomike në Ferizaj prezentuan një projekt informues para moshatarëve të tyre dhe përfaqësuesve të institucioneve të ndryshme në Ferizaj për shkaqet dhe dëmet që sjell emigrimi ilegal. Situata aktuale e ikjes masovike të qytetarëve të këtushëm në vende evropiane ka bërë që këta nxënës të mbajnë ligjërat në shkollën e tyre lidhur me këtë dukuri. Me këtë projekt, në nxënësat e shkollës Fajkonica, shkollës mesme, kemi vendosur me prezentu ikjen ilegale nxënësave trive, më së shumti që janë duke ikë kohëve të fundit prej vendit, edhe kemi dashur me bëj si lloj apeli apo lutje që ata më qëndru, sepse i duan me të vërtetë vendet. Më shumë i mundu që me fol prej vetit, më u tregu trive se ka shumë mira edhe vendi ynë, edhe pa marr parasysh se sot mira, se sot dukurit mira, ka vendet e huja, ato prapë mbesin të huja dhe nuk bëhen tore. Drejtori i shkollës Fajkonica, Aziz Rexhepi, thotë se ideja e këtyre nxënësve duhet të përcillet edhe nga OJQ-t apo edhe nga institucionet e tjera me ndikim. Qëllimi i këtij ekzodit po më duket që nuk është absolut i rregullt, po dikush që për përfitimet e tyre materiale i shtyn rinin që gjëja se atje më parose, se këtu nuk ka diçka që duhet me mbijetu, kur veni Kosova është një vend i cili e kanë lakmi shumë vene tjera, për shkak që është një vend i cili ka katër stin, që era ka, lula ka erë, që ushimi është ish ndeshëm, e kështu me rrëtë. Por, fatkecisht, u pa që për këtë temë, nxënësit nuk ishin atë shumë të interesuar.
Zhurma e madhe bëri që prezentuesit e këtij humbtimi të dëgjohen fare pak. Tani ju ftoj të ndiqni një blok me informacione nga vendi dhe rajoni. Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama ndodhet sot në Beograd për të marrë pjesë në samitin e Kinës dhe 16 vendeve të Europës Jugëlindore. Rama do të ketë takime me homologët e tij të Çekisë, Polonisë dhe Kinës, ndërsa të mërkurën pritet të takojë sërish për të dytën herë brenda pak javëve kryeministrin e Serbisë Vučić. Kryeministri Edi Rama do të ketë takime gjatë pasdites me shumë zyrtarë e biznesmen, me të cilët do të diskutojë për projektet. Në buxhetin prej 10 miliard dollarësh i parashikuar nga qeveria kineze për vendet Marse, Shqipëria do të ketë një pjesë të konsiderueshme. Në fokus është rruga e Arbrit që do të fillojë vitin e ardhshëm, ndërkohë që me interes nga Pekini shihet edhe porti i Shëngjinit. Gjithashtu Kina synon të bëhet pjesë e prodhimeve rajonale. Ky summit është përgatitur nën masa të rrepta sigurie dhe nën mbikëqyrjen e mbi 7000 policëve. Mediat vendase njoftojnë se në pika kyçe janë vendosur edhe snajper për të ndaluar çdo person të dyshimt që do të tentojë të shkaktojë kaos. Kryeministri i Kosovës Isa Mustafa është zotuar sot se qeveria e re e Kosovës do të vazhdojë thellimin e bashkëpunimit me qeverinë shqiptare. Në një takim me ambasadorin e Shqipërisë në Prishtinë, Qemal Minxhozi, Mustafa ka falendëruar kryeministrin e Shqipërisë Edi Rama për rolin e qeverisë së tij në ndihmë të Kosovës. Ndërsa diplomati shqiptar në Prishtinë ka përcjell Mustafës ftesën për një vizitë zyrtare në Tiranë për të vazhduar thellimin e bashkëpunimit midis dy vendeve. Kryeministri Mustafa ka konfirmuar se po punon që në tremujorin e parë vitit 2015, qeveria e Kosovës dhe ajo e Shqipërisë të mbajnë mbledhjen e radhës të përbashkët praktikë kjo që ka nisur nga qeveria e kaluar. Diplomati shqiptar të martën ka takuar edhe kryeparlamentarin e ri të Kosovës, Kadri Veseli, me të cilin po ashtu ka diskutuar për bashkëpunimin parlamentar. Ministri i Punëve të Jashtme të Kosovës Hashim Thaçi nesër do të fillojë një vizitë zyrtare në kryeqendrat europiane, ku do të takohet me përfaqësues të lartë të Bashkimit Evropian. Thaçi përmes profilit të tij në Facebook ka bërë të ditur se nesër fillon me agjendën zyrtare shtetërore me vizitë kryeqendrave të politikës europiane për të takuar me bartësit e politikës së jashtme europiane. Do të takojë sekretarin e përgjithshëm të Këshillit të Evropës, me të cilin do të bisedojmë për rritjen e ndërveprimit në mes të Kosovës dhe KE-s. Ndërsa do të vazhdoj me takime në Bruxelles, ku do të takohem me zëvëndës presidenten dhe shefen e diplomacisë europiane Mogherini, si dhe komisionerin e zgjerimit Han, ka thënë Thaçi, duke shtuar se Kosova ka të ardhmen e sigurt në familjen europiane dhe diplomacia jon do të punoj pandërprer për të arritur idealet e integrimit euroatlantik. Ministri për Komunitete dhe Kthim Aleksandar Jablanović ka thënë se së shpejti do të formohet Asociacioni i Komunave Serbe, funksioni i të cilit nuk do të jetë në dëm të askujt. Në një intervistë për Radio Kosovën, Jablanović foli edhe për rolin në parlament të deputetëve të listës serbe për formimin e forcës armatosur të Kosovës, duke thënë se me palën shqiptare do të jenë të hapur për bashkëbisedim, por vendimin përfundimtar për këtë çështje do ta sjellin pas konsultimeve me disa qarqe relevante. Jablanović pak ditë më parë kishte deklaruar se para se të votojnë pro apo kundër ndryshimit të ligjit për shndërrimin e FSK-s në fak, do të konsultohet me qarqet politike në Serbi, si dhe me ekspertët ushtarak serb. Grupi për studime juridike dhe politike dhe Instituti për studime të avancuara kanë kritikuar numrin e madh të kabinetit të qeverisë së Kosovës, e cila udhëhiqet nga Isa Mustafa. Në një konferencë për media kanë thënë se ky numër i madh i kabinetit qeveritar është i paarsyeshëm dhe është bërë për plotësim të interesave të militantëve partiak. Në njërin nga rekomandimet që i kanë dhënë për qeverinë e re, është edhe miratimi i një ligji për qeverinë e cila kufizon numrin e kabinetit qeveritar. Fisnik Korenica nga Grupi për studime juridike dhe politike thotë se numri i madh i kabineteve qeveritare përbën një model klientelist për të kënaqur interesat personale. Ne konsiderojmë që i tërë ky numër kaq i madh i një klase qeveritare, jo vetëm që përbën një shpenzim të jashtëzakonshëm qeveritar, por përbën edhe një model klientelesk për të kënaqur interesat personale militantëve politikë. Dhe ne mendojmë që ky precedent është shumë i rrezikshëm për demokracinë në Kosovë, sepse një qeveri ka që madhe nuk mund të ketë arsytim tjetër pos për të ndërtuar një klasë klienteleske që u kënaqë dëshirat militantëve partijak. Korenica po ashtu ka kritikuar edhe mënyrën se si janë ndarë komisionet parlamentare.
A i ka thënë se pozita nuk duhet të insistoj që të marrë në drejtim komisionet kyqe. Kurse Agrondemi, drejtor ekzekutiv në institutin GAP, ka shprehur shqetësimin e tij për rekomandimet e tyre për qeverinë e re dhe për premtimin për reduktim të numrit të ministrive, i cili nuk është marrë parasysh. Demi, i cili ka prezantuar 11 pikat për nivelin e ri të llogaridhënjes, ka thënë se nuk pret shumë që qeveria Mustafa ti merë parasysh edhe këto pika. Ata i shtuan edhe një numër shumë të mall të qoftë ministrave dhe vendos ministrave, dhe kjo pastaj ka një efekt zinxhir edhe në shpenzime që do të jenë për këshilltar politik, antar të kabineteve, dreka zyrtare, vetura, telefona, vizita jashtë vendit. Dhe ne në kuadrët institutit GAP kem pas një projekt që i cili vazhdojnë edhe më tutje që mundohemi sa ma shumë publikojmë informacione për shpenzimet bugjetore që kanë bëjnë me kabinet. Demi dhe Korenica kanë kërkuar nga kryeministri Mustafa ti aprovoj këto kërkesa në mënyrë që kjo qeveri të jap llogaridhënje para qytetarve. Vazhdojmë me informacionin nga Ferizaj dhe Rethina. Lidhja Demokratike e Kosovës do të ketë edhe 5 deputet të rinë në kuvendin e Kosovës, pasi disa deputet të saj kanë marë poste në qeveri. Kryesuesi i kuvendit komunal Milazim Haliti njoftoi se ulse në parlamentin e ri do të zënë edhe 2 deputet Ferizajas. Me kalimin e deputetëve të kuvendit Kosovës në qeverinë e re, Ferizaj do të ketë edhe një deputet më shumë. Kështu bazuar me numrin e votave të fituara në zgjedhje, deputeti radhës nga LDK do të jetë kryesuesi aktual i kuvendit komunal në Ferizaj, Milazim Haliti, i cili që nga seanca ardhshme do t'i bashkohet kolegëve tjerë në parlament, duke quar kështu në 9 numrin e deputetëve nga komuna Ferizajt. Haliti thotë se Ferizajasi tashë tutje do ta kenë edhe një zë më shumë për projektet dhe zhvillimet politike që pritet të ndodhin në vend. LDK-ja do të ketë edhe 5 deputet tjerë, 3 në kuvendin e Kosovës. Nga Ferizaji jemi 2, është Jamon Milazim Haliti edhe është Sinavir Erysha. Dhe Ferizaji tani do të ketë 9 deputet që është një mirë për qytetin tonë, për Ferizajin, unë besoj që do të jetë një zë i fuqishëm i deputetve nga Ferizaji dhe sigurisht rreshtet e tjera do të punojnë edhe në të mirën e qytetit tonë. Jeni gëzuar për këtë fakt? Po sigurisht, derisa kam synuar që të jem deputet, kjo veç them këtu ambicie u plotësu. Juve që dini që edhe në zgjedhjet parlamentare kam qenë edhe më i votuari nga kandidatet e propozuar të LDK-s, po ja që me që jemi një zonë zgjedhore, kolektemi kanë pasur vota tjera dhe nga komuna tjera dhe kjo ambicie imja, kjo kërkese imja u plotësu me tash me këto zgjedhjet, respektivisht me formimin e qeverisë dhe me lirimin e vendeve për deputet nga kandidatët që shkuar dhe u bën ministrat të kuvendit, qeverisë respektivisht të kuvendit Republikës Kosovë. E për të shkuar në parlamentin e Kosovës, Milazim Haliti duhet të jap dorëheqje nga kryesuesi i kuvendit komunal të Ferizajt. Këtë gjë Haliti tha se do ta bëj në mbledhjen e radhës. Njëkohësisht un kam pas edhe komende edhe detyrën e kryesuesit të kuvendit e ky, edhe këtë detyrë duhet ta liroj dhe sigurisht këtë procedurë do ta kryjm shpejt. Kjo mvaret prej edhe prej KQZ-s, Komisionit Qendror Zgjedhor, duhet ta kryjë këtë procedurë, presidentja duhet të na dekretoj neve si deputet të ri edhe më njëherë krijohen kushtet që edhe në nivelin komunal këto, në nivelin lokal, të bëjmë kërkesën për lirimin tim edhe nga antari kuvendit komunës dhe pastaj vjen kandidati tjetër me radhë që është edhe do tjetë antari kuvendit, sigurisht kuvendit do të ketë edhe një të them këtu një punë, zgjedhjen e një kryesuesi të ri të kuvendit. Cili do t'i ketë gjasat? Po ende nuk kemi bisedu, kjo është çështje edhe them këtu ne që jemi koalicioni qeverisës, do të bisedojmë, ende nuk kemi bisedu, besoj që do t'jetë një kandidat i përshtatshëm, një kandidat që ka një përvojë në këtë drejtim, edhe besoj që ne i kemi votat dhe do t'a zgjedhim kandidatin nga koalicioni jënë. Ashtë i mundshëm edhe nga AK-ja? LDK, nuk kemë bisedu,
unë besoj që e Ullës do të ishte edhe Rani, është që LDK-ja do të ketë kryesuesin e kuvendit, edhe besoj që do të ketë. Burime zyrtare brenda LDK-së thonë se kandidati mundshëm për kryesues të ri është Faruk Guri, ndërsa vendin e Milazim Halitit në asamblinë komunale do të zë Fadil Halili. Në Ferizaj vitin e ardhshëm do të ndërtohet qendra rinore e cila parashihet me bugjetin e propozuar nga qeveria e Kosovës për vitin 2015. Kjo i ka gëzuar të rinjt Ferizajas sepse qendra aktuale rinore nuk ofron kushtet të voliqme për punë. Si pas bugjetit të propozuar nga qeveria për vitin 2015, është planifikuar ndërtimi qendrës re rinore në Ferizaj. Si pas zyrtarve komunal për rini, qendra e vjetër ishte jashtë përdorimit për shkak të mungesës e kushteve për punë dhe materialeve të rrezikshme me të cilat ishte ndërtuar. Natyrisht që është një arritur e modë, dhe natyrisht në algonë shumë, sepse mbrapa këtu kemi një objekt që asë përsoj, plëcu kriterët për zhvilluar aktivitetin rinor dhe shpresoj që një qendër e ti do të rrisë edhe efikasitetin të aktiviteteve rinora. Se Ferizaj ka pasur nevoj për një qendër të til, e tha edhe drejtori komunal për rini, kultur dhe sport, derisa shtoj se 2015 është vit fatlum për Ferizajesit, sepse për një kohë të gjatë, ky qytet nuk ka pasur një investim kapital për rini dhe kultur. Sa i përket kulturës, rini dhe sportit, që nga ndërtimi salës Bill Clinton dhe teatrit e qytetit, do të thotë është investimi par kapital që po bëtë në qytetin tonë në drejtim të kulturës, rini dhe sportit. Do të përfundoj brenda vitit 2015 dhe unë besoj që do të filloj në pjesën e partë të vitit 2015 për arsye se ne si komune Ferizajt kemi lokacione të mjaftueshme, drejtoria për kulturë ka lokacione të mjaftueshme, mirë po do të vendosim duke konsultuar edhe planin regulativ qytetit, o do të vendoset në objektin të rënot, objekti vjetër dhe të ndërtohet në këtë hapsir këtu mrapa, ose do të shqyqojë mundësin pse jo dhe ndoshta në lokacion tjetër edhe më të përshtatëshëm. Në garë për fitimin e këti projekti kapital ishin Ferizaj dhe Prizreni. Objekti i ri i qendrës rinore do të kushtoj 250.000 euro. Letrarët Ferizajas ka nëshënuar sot 200 vjetorin e lindjes së poetit Arbreshë Jeronim Derada. Ata përmes një ore letrare kujtuan veprën dhe jetën e Deradës, duke vlerësuar atë si ndër figurat më të shquara të letërsisë së rilindjes kombëtare. 200 vjetorin e lindjes së poetit Arbreshë Jeronim Derada, letrarët Ferizajas e shënuan me një orë letrare që u mbajt sot në teatrin Adriana të qytetit. Për të përkujtuar veprën dhe jetën e Deradës, dashamirët e shkrimit të mbledhur në klubin letrar që bart emrin e ti, lexuan dhe recituan poezi. Në tubim u dëgjuan lirësime për Jeronim Deradën si njërën prej figurave më të shquara të letërsisë së rilindjes sonë kombëtare. Letërsia Shqipe si vjeshën në një dohë të rëndësishme në historinë sonë. 200 vite më parë ka lindur njërën nga letërorët më të mëdhenjë shqiptarë. Derada për rreth një shekull dha një kontribut të madh në letërsi, kulturë dhe edukim shqiptarë. Ai u lind në Mankavit e Kalabrit. Mësimet e para i kreu në kolegjin e Shën Adrianit të Shën Mitër Koronës. Më 1834, shkoj për të studiuar drejtësi në Napoli, ku mori pjesë qendrësh në lëvizjet politike dhe kulturore të kohës. Derada publicist. Krijimtaria e Derados është e qartë dhe e posaçme. Gjithsesi ai mund të karakterizohet në tri fusha të rëndësishme: publicistikë, gjuhësi dhe krijimtari letrare. Në publicistik bërë e emrë me botimin e një gazete dhe të një reviste, të cilat janë të para të lojt brenda dhe vendet tu. Kështu të roda, mbetë të meluës i shtypi qiptarë, jo vetëm si nismëtarë, por edhe si profesionist në këtë fush. Mungesa e shikuesve në salën e teatrit ishte shqetësuese për drejtorin e kulturës Enver Haliti. Vërtet, djemë, jo mirë sa që sala nuk është e mbushur, të pak të në prita që dhe tjetë plot të paktën nga shkolla që në banë këtë emër, një nëmë Derada, kështu që sërëzisht punë je ketë që në kemë të paktën kolektivi në sërët i kush në gavaj dhe shta. Ne si drejtori e kulturës mërtet kemi pas një obligim shtes që ta organizojmë një orë letrare për figurën e ndritur të letrarit e kulturës Arbreshë
Jeronim Dorada, për arsye se si qytet jemi krenarë që kemi një klub letrar që mbon me krenari këtë emër, Jeronim Dorada, gjithashtu kemi një shkollë si që tashmë herët, kemi një rrugë që ka këtë emër, dhe ne është gjëja më e vogël ne si drejtori e kulturës ose si klub që i bëjmë figurës e drejtor madhore këtij kolosi. Klubi Dorada ndau mirënjohje për poetët Ferizajas, Ragip Syla, Biser Mehmeti, Besnik Jaha dhe Dije Lohaj. Ky organizim u mbështet edhe nga Biblioteka e Qytetit të Ferizajt, e cila me këtë rast zgjodhi edhe lexuesit e vitit. Në këtë përvjetor të Dorados u shfaq edhe një film dokumentar për jetën dhe veprën e këtij poeti, që dha aq shumë për kulturën shqiptare. Shikues të nderuar, ishte kjo e tëra në kuadër të këtij emisioni informativ në televizionin Tema. Ju falenderojmë për vëmendjen, miru pafshim në edicione tjera.